Aksesi barabartë i grave në vendimarrje dhe në arenën politike në nivel vendor dhe qendror është një nga objektivat që duhet realizojë Shqipëria në kuadër të integrimit në Bashkimin Evropian. Por në zgjedhjet vendore të 8 majit do të shohim përballje thërsisht mashkullore. Kjo pasi me publikimin e kandidaturave nga dy aleancat, si ajo e majorancës dhe ajo e opozitës, bie në sy mungesa e theksuar e përfaqësimit të grave. 8 gra do të garojnë për koalicionin opozitar Aleanca për të Ardhmen dhe po 8 për koalicionin qeveritar Aleanca për Qytetarin, 5 nga të cilat i përkasin Lëvizje Socialiste për Integrim. Konkretisht për koalicionin opozitar kandidojnë Republika Kazmau Komuna Lazarat, Raimonda Balilaj, Bashkia Patos, Mimoza Arapi, Bashkia Konispoli, Ndita Nikola, Njësia Bashkjake nr. 1 në Tiran, Jeta Seitaj, Njësia Bashkjake nr. 5 në Kryeqytet, Fatbarda Merka, Komuna Cakran, Han Keneli, Komuna Baz dhe Enada Aliko, Njësia Bashkjake nr. 10. Për koalicionin e shumicës, Aleanca për Qytetarin kandidojnë Bashkia Balsh, Dallëndyshe, Alkaj, Komuna Fratar, Sabrie Hoxhaj, Komuna Memalia e Lavdije, Hadëri, Njësia Bashkjake nr. 5 në Tiran, Erisa Gjigjo, Njësia Bashkjake nr. 6 në Kryeqytet, Luzhiana Abazaj, Bashkia Ersek, Zhaneta Prifti, Komuna Gjergjan Lumturi Hoxha dhe Komuna Ndroq, Fatime Goga. Në këto kushte rekomandimi ose bes për përfaqësimin minimalisht me 30% të gruas në vendimarrje, si në nivel qendror ashtu dhe në ato lokal, duket se do të vazhdojë të mbetet sërish një rekomandim i rëndësishëm për politikën shqiptare. Kandidimet e grave nga dy forcat politike mbajnë një shifër krejt të ulët. Për 384 komuna dhe bashki në të gjithë vendin, kandidojnë gjithsej vetëm 16 gra, ku mbi 200 gra kandidate së bashku duhet të propozonte opozita dhe shumica e djathtë, kur aktualisht janë vetëm 16 të propozuara, e ndërsa nuk dihet se sa prej tyre do të mbrinë të fitojnë për të prekur vendimarrjen e kërkuar.